Pas 102 vitesh, flamuri shqiptar është ngritur sërish në sheshin ku ngrit flamuri i pavarësis nga kampionët e peshngritjes Godelli dhe Begaj. Krerët më të lartë të shtetit kanë zgjedhur të festojnë pavarësinë e Shqipërisë në qytetin e Vlorës, aty ku mos e një shekull më parë Ismail Qemali shpalli të pavarur vendin. Presidenti i Republikës Bujar Nishani, kreu i kuvendit Ilir Meta dhe kryeministri Rama bën omazhet e tyre në monumentin e pavarësisë. Lideri opozitës ndërkohë ka zgjedhur të nderojë ditën e 28 nëntorit në kryeqytet, duke bërë omazhe në varrezat e dëshmorëve të kombit. Kreu demokratëve nuk ka harruar të shprehë urimet e tij drejtuar shqiptarëve për çlirimin e vendit, duke vijuar që të ruajnë ndarjen politike mes datave 28 dhe 29 nëntor. Për opozitën, data e pavarësisë dhe çlirimit mbetet 28 nëntori, ndërsa për qeverinë 29 nëntori simbolizon festën e çlirimit të vendit. Gëzuar ditën që bashkon shpirtrat e gjithë shqiptarëve, ditën e flamurit, ditën e pavarësisë, gëzuar po kështu 70 vjetorin e çlirimit të Shqipërisë, liria si pavarësi, liria nga pushtimi nazifashist, liria nga diktatura komuniste. Kemi përgjegjësinë e madhe që i dajmë lirisë, për cilin kemi sakrifikuar kaq shumë. Mos t'ja sakrifikojmë kur agjendave të ngushta politike. Edhe një herë gëzuar këtë festë madhe që bashkon shpirtrat e gjithë shqiptarëve. Më tutje shefi i demokratëve ka vizituar dhe bustin e liderit të Ushtrisë Nacional Shlirimtare të Kosovës, Adem Jesharit, duke theksuar se Shqipërisë nuk i kanë munguar herojt që kanë dhënë gjithçka për adheun e tyre. Basha ka përmendur se 28 nëntori shënon dhe datën e lindjes së Jesharit, një arsye tjetër për të vizituar këtë figurë historike kombëtare. Basha ka qenë i shoqëruar edhe nga ish kryeministri Sali Berisha dhe disa deputet të opozitës.